E pra mi shtë dashur, jemi rikëthyër në studio për sëri, pas pikave muzikore të cilat i ndoqem. Jemi me tëftuarën e parë për ditën e sotme, do të flasim për gjën më të mirë, për humanitetin, do të flasim bi shumë gjëra interesante, nga ku do t'ju shpalos më tepër detaje, do i lë që në vazhdim të nëndiqni dhe të informuani se për çka bëhet fjalë më detajisht. Me ne në studio është Leonora Kaliqi. Përshëndetje, mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Ju faleminderit që më ftuat dhe që jam pjesë e një emisioni kaq të këndshëm të mëngjesit. Faleminderit shumë që pranove ftesën. Dvish është kënaqësi jone e veçantë dhe do të flasim mbi shumë gjëra interesante, mbi do të thotë punën të cilën e bën ti, e cila është do të thotë punë e lodhshme, punë të cilën nuk mund ta bëj çdo kush nga ne. Fillimisht për gjithë shikuesit, cilët janë mësuar që të ndjekin pranë ekraneve televizive vetëm dhe dëshirojnë që dinë diçka më tepër rreth teje, na trego se si e fillon ditën dhe si e përfundon atë. Ditën e filloj në orët e hershme të mëngjesit. Zakonisht kur jam e ftuar në emisione të mëngjesit më pyesin a kishe mundësi a u zgjove lehtë apo. Ajo është pjesë e ditës time kur filloj në orën 6:30 të mëngjesit, pasi që kam dy djem, të cilët i përgatis për në shkollë. Dhe më pas vazhdoj me kafën e mëngjesit, vazhdoj me obligimet e mia në punë, në pjesën e paradites, kur jam kujdestare. Zakonisht aty kemi obligimet e ndryshme, ndërsa pas dite nisem diku nga ora 4 dhe përfundoj dite në orën 11 kur kthehem prap në obligimet shtëpiake, si çdo natë. Sigurisht një ditë e ngarkuar, një ditë plot aktivitete, e lodhshme dhe padyshim që me nxitjes pret do të thotë që natën shtrihesh edhe të flesh rahat, ose edhe gjumi nuk mund ta bësh nga aktivitetet. Jo, sa vendoj kokën e jashtëk më zënë gjumi me njerë, dhe më thënë nuk e kam atë problem. Ndodh vetëm në rastet të kur jam e shqetësuar, por edhe ato rastet e i kalohen. Jam njeri që mendoj se sfidat e jetës janë ato të cilat ne e bëjnë jetën, jo ne e vështirësojnë, dhe çdoherë duhet gjejmë zgjidhje, pra ndaj edhe zgjidhjet çdoherë janë mundësi e ditës nesërme, kështu që çdoherë mundohem të gjej atë zgjidhje dhe të zgjidhë, kështu që flej rahat. Po, me qenë se dhe hava në fillim e teki humanitetin, ne ju njohim si një grua e fortë cila ju qëndron në ndim dhe të thotë nevojtarve apo njerëzve cilët janë në nevoj. Na tregoni pak si arrini atë kontaktin me to, ju kërkojnë ato vetë apo në shumë të në rasteve, i vëreni edhe ju vetë, i takoni. Të them se jam grua e fortë në aspektin se merrem vetëm me fushën e humanitetit, nuk do të thoja për shkak se atë kemi obligim moral, shoqëror, të gjithë ne si njerëz, të ndihmojmë njerëzve të cilët kanë nevojë. Kjo është një iniciativë individuale, do të thënë personalisht vetë kam filluar me një rast i cili ka qenë mjaft i rëndë. Ka qenë një nën me tre fëmijë, e cila ka qenë e braktisur nga bashkëshorti për 7 vite dhe nuk ka pas as pak të ardhura. Ajo ishte e sëmurë, kishte sëmundje të zemrës, e cila i funksionon të diku 20% dhe fëmijët i kishte të lënë vetëm dhe në moshë të mitur ata ishin. Dhe gjendjen e saj kur e pash ishte një gjendje e tmerrshme. E ato net ishin ato net pa gjumë për mua dhe fillova të mora një iniciativë që spaku t'ja përmirësojmë gjendjen e kushtet ku ajo jetonte, sa për t'ju kriju fëmijëve kushtet elementare për jetë. Se ne s'mund të bëjmë mrekulli, mirë po s'paku t'i shtrim dorën dikujt sa për t'ja lehtësuat gjendjet cilën e kanë, t'i marin kam të veta, sa të munden të vazhdojnë më të t'jen jetë dhe t'a kenë më të lehtë atë rrugë, se çdo njeri kemi përjetuar situatat e ndryshme dhe nuk i dihet jetës, sot mund t'jemi kështu, nesër mund t'jemi ndryshe, po si do qoftë ka dikush tjetër që na sheh dhe besojmë në ato, që çdoherë mund të na kthehet. Nuk është edhe e lehtë të merresh me punën e, flas edhe në aspektin fizik edhe në aspektin psiqik, për shkak se rastet janë shumë të rënda, edhe detektojmë problematikën e ty nëse në shumë të në rasteve, këto raste sociale, pikrisht cilat janë në atë gjendje, janë si rezultat i problemeve të cilat i kanë në familje.
Përderisa e tregoje këtë rastin e parë, unë urën qefa, do të thotë e një nga afër këtë familje, familjen e parë me cilën do të thotë ju ju keni dalë në ndihmë dhe kam parasysh gjendjen e më pashme dhe kam parasysh do të thotë tash pas ndihmës suaj se si ju vjen jeta. Në të vërtetë është një gjest shumë i madh, një gjest mjaft human nga ana juaj, nga ku shpresoj që shpërblimi do ju vijë nga i lartësuari dhe nga njerëzit mos prisni dot. Ju faleminderit, unë emocionohem për atë rast mjaft për shkak se jam e lidhur emocionalisht me atë rast. Çka të brengos më tepër tek këta njerëz? Pa fuqia ime që të mundem më shumë të bëj për ata. Jo vetëm gjendja financiare mund të ndryshohet. Nuk është ndonjë gjendje e cila vazhdimisht konstant rrin në atë vend. Ajo mund të ndryshohet, mund të gjendet një vend pune, mund të rregullohet gjithçka sa për t'ju ndihmuar. Më brengos shumë stereotipet, patriarkalizmi, mentaliteti, jo shkollimi i femrave, jo emancipimi i tyre për t'u ballafaquar me sfidat e jetës. Ne e dim se sot jetojmë me një kohë moderne ku teknologjia ka marrë dhe hapa gjigant, dhe fëmijët e mi më mësojnë mua, edhe sa do që unë duhet i mësoj ata, prapa ata më japin leksione brenda ditës. Kështu që mund të imaginoni se në çfarë gjendje mund të jenë femrat të cilat janë po në ato familje. Dhe kjo është shumë brengose dhe shumë shqetësuese. Nuk është vetëm gjendje e tyre financiare, është shkollimi pikë së pari. Shkollimi të cilë, i cili i ka cunguar ato dhe i ka lënë në një pozitë pa fuqishme për të pas mundësi të bëjnë diçka, gjithashtu edhe forca apo fuqia të cilën ekonomike. Pra në shumë të në raste, në familje tona, një femër logaritet si kur nuk është pjesë asaj shtëpisë. Në familjen e prindit. Dhe ajo kur del nga ajo shtëpi logaritet se shkon në shtëpinë e vetë, mirë për realisht, çdo femër duhet të ketë një pjesë të pasurisë së saj, sa do t'ju sigurohet një pjesë ekonomike e cila do t'i paraqiste në përballjen me situatat e ndryshme dhe problematikat të cilat mund t'i hasë një jetë, ajo do t'kishte një fuqi financiare e cila do t'i ndihmon të që t'hapron të përpara. Jemi mësuar që të ne hisën të ndajnë vetëm meshkuj, do të gjenia mashkullore, edhe në femrat jemi pak të nashkaluara në këtë pjesë, po si do qoftë, besoj që ne jemi aqë të fuqishme sa që të ndërtojmë vetëm vetë dhe s'kemi nevoj për ato. Shpresojmë se do të ndryshojnë gjërat shumë shpejt, se ndoshta ne rahatin çdo njëra mund të gjejmë në për shtëpit tona dhe si përfaqësisht ne jemi si një shoqëri mjaft e zhvilluar, mirë po kur shen rastet të tila e shese, kemi edhe një pjesë dërmuese të popullatës e cila mendon ndryshe. Sigurisht. Fatkeqësisht është kjo gjë e cila do të kohëve të fundit po na mundon, që të cekët shumë mirë ju të drejtën e pronës në familje, mirë po urojmë që do të thotë ajo pjesa dërmuese të ju vinë mend në kokë dhe pse jo edhe femra meriton do të thotë drejtën e pronës në shtëpi. Të kërkojnë. Nëse nuk kërkojmë asgjë nuk mund të marrim. Në shtëpisë jo vetëm tek femrat, por tek të gjithë. Nën duhet të provosh, të kërkosh dhe t'i kërkosh të drejtat e tua. Ka familje, pavarësisht se janë ku mbisut ndonë fryma fetare, apo fryma kombëtare, apo cila do që tjetë, se lidhemi ne edhe me kanunin, edhe me pjesën e besimit mjaft, mirë po femrat spaku i kanë të shkolluara, dhe ka një siguri financiare, se nuk do në thotë që në pjesën ku dominon besimi, apo ku dominon gjëja tjetër, janë situatet e ndryshme. Ajo në varët vetëm nga mentaliteti, nga fryma e familjes dhe nga stereotipet të cilat ekzistojnë ta. Po gjithë se si e me raste që po i përmendim humanizmin, ajo shpirtrori andjesia është e rëndë për t'i përjetu, po si arini ju të gjendeni të përbaloheni me dhe në të ato rastet, kërë i ndihmoni njerëzve. Si e mba një vetën, më saksisht. Kërë e përmende shpirtroren, unë të më parashtrojnë shumica e njerëzve të afërt normal, shoqëria dhe familja, se si mund përbalesh me ato dhe si mund gjej shkollë, pasi që unë kam tre fëmijë, kam bashkëshortin dhe jam nën në shtëpi, si çdo nën tjetër, si një ambise.
Mirë po, kur e përmende shpirtërore, në në them se ajo është pjesa e cila më përmbush shpirtërisht. Më dhënë është një gjë të cilën nuk mund të adhuron askush. Nuk është gjë materialet të cilën mund të adhuron dikush. Nuk është gjë... është diçka e çmuar, shumë e bekuar, e cila më bën të plot. Shpirtërisht ndjehem e plot. Rastet janë të rënda. Tash kisha edhe një rast me cilin jam duke punuar, ka me tre vajza të vogla. Edhe gjendje e saj është një gjendje mjaft e rëndë. Me përjetimet të hatashme, gjë të cilën nuk mund të paraventoni se mund të ndodhë në këtë shekull dhe në mesin tonë. Mirë po, mund një natë mos të fle dhe ditën tjetër të mbledh forcën time që t'ju ndihmoj, se nëse nuk ndihmohemi njëri me tjetrin, atëherë çdo njeri duhet të bim si viktim e emocioneve apo ndjenjave tona dhe të shtrihemi për tokë edhe askujt nuk mund t'i ndihmoj. Që me aqë sa mundemi, me miqë, të shamirë, të më thë njerëzit të cilët kanë kriju besim të unë, se unë këtë punë nuk e bëj vetë. Sigurisht edhe, edhe në këtë pjesë desha që të ndale, sa janë të gatshëm njerëzit do të të ndihmojnë? Fillimisht ishte e vështirë, si kanë kriju një jo besim të kë rastet e ndryshme të cilat edhe janë keqë përdorët në shëshërin tonë, e jemi dëshmitarë të asaj. Mirë po, kisha një rreth të caktuar të shoqërisë të cilët më njohin si natyrë dhe e dinë se si punoj dhe si funksionoj, kështu që ata më mbështetën dhe ai rreth u zgjeru. Dhe tani nuk paraqet problem, do me thënë paraqitja e një rastit të tillë, të paraqiten spaku 10 persona të cilët janë të gatshëm shumë të caktuara, për të ndihmuar familjeve. Janë ata njerëzit të cilët të besojnë, dhe besimi krijohet me kohë, nuk krijohet me njerë. Edhe kur flas për vullnetin edhe të rive, për të kysh në aktivitetet e tila, unë djalin e kam 15 vjeqar, edhe shpesh i them, do të duhet të kyshesh në për aktivitetet humane, për shkak se ajo edhe të plotëson, edhe të forcon, edhe të bën, dhe njeriu duhet të hapëron nga dalë, dhe më thënë drejt qëllimeve të cilat i ka në jetë, sepse nëse fluturoj mund të bijem në tokë njëjtë si kur e kemi marë hovin. Kështu që dal nga dal është kriua dhe besimit të njerëzit për rreth, jo vetëm ata që më njojnë, dhe më thënë të një rreth pak më i gjërë, dhe themë shqyqyrë që kemi njerëz të tilë dhe egziston ende njerëzia, humaniteti në mesin tonë. Ju lidheni emocionalisht me këtë pjesë do të thotë dhe padyshim më parë përmendë familjen, fëmijët, miqtë, sa këta t'japin për krahje në këtë aspekt, do të thotë që të vazhdosh punën, ta punosh këtë punë, sa të ndihmojnë ato? Padyshim që unë kam mbështetje të madhe dhe të plot të bashkëshortit, i cili plotësisht më kupton dhe në këtë gjendje pikërisht asnjëherë nuk tenton që të ndërhyj, apo edhe nëse jam në ndonjë gjendje emocionale cila nuk është e përballueshme, mundohet që bashkë me mua të i kalojmë, dhe është një gjë shumë pozitive në një familje. Mandej kam edhe përkrajen e fëmijëve, të cilët kanë një edukat që e njohin frymën tonë në familje dhe i kuptojnë gjendjet tona, kështu që më lanë të qetë në ato momente. Gjithashtu, fillimisht edhe normal, prindërit e mi ata të cilët çdoherë mundohen se harxhohet fëmiu dhe nuk mund të përballosh, mendojnë për gjendjet e tua se në cilat mund të kalosh, mirë po edhe ata e kanë kuptuar se është pjesë e jetës time kjo, dhe kam përkrahjen e fuqishme të atyre, falë Zotit dhe jam këtu ku jam. Kjo është më rëndësishmja do të të për krahje e familjes. Po, në me qenë se po i cekjev një kostesht njëve dhe këto rastet kur ju emocionoheni, po, a ka pasur një nga ato rastet të cili ka ndikuar aq fuqishëm të kjo cilin në bani me ndo një rasti veçan të ndani me ne?
në rastin e veçantë i cili gjithashtu çdo herë do ta mbaj mend, tash është rasti i parë me të cilin jam marr, atë të cilin e përmenda, dhe asnjëherë nuk mund ta hesh prej kokës dhe nuk ka natë apo nuk ka dit apo rast tjetër nga ai që nuk më kujtohet, do të thënë e ndjera, tani më është e ndjer, më shpesh më del edhe para fytyrës. Po ka edhe raste, them ndoshta jam e lidhur emocionalisht me atë rast për shkak se ka qenë një situatë krejtësisht ndryshe, mirëpo nuk do të thotë se nuk ka edhe raste të tjera. Thashë se ka raste në familje të cilat, ngjarje të cilat nuk mund të ti imagjinoni se mund të ndodhi në këtë shekull, në këtë vit, kur gjithçka është ndryshe dhe ne shohim shoqërinë tonë në një pozitë krejtësisht ndryshe, të ndodhin rastet e tilla ku dhuna është gjë e parë që ndodh në ato familje, konfliktet e ndryshme në mes të familjarëve, dhe të gjitha ato rezultojnë në gjendjen e tyre sociale. Edhe ajo reflektohet edhe në zhvillimin e fëmijëve të tyre. Ajo është edhe pika kryesore, se sido që të jetë, ata vetëm më kanë kaluar gjysmën e jetës, dhe sido që të jetë nuk mund ta ndryshosh atë gjendje, mundohesh vetëm ta përmirësosh. Mirëpo fëmijët janë ata të cilët arriten në atë frymë, zhvillohen në atë frymë, dhe e transmetojnë më vonë, e reflektojnë në jetën e tyre në forma dhe mënyra të ndryshme. Nora, për gjitha këto të mira të cilat po ja bën shoqërisë, urojmë që të shpërblesh nga i madhruari. Të rikthehemi pak në këtë pjesën tjetër, nga pjesën që ju e bëni në mënyrë profesionale, do të thotë moderimi i lajmeve. Nuk është edhe aq e lehtë, do të thotë pavarësisht asaj se do të jeni një qenie njerëzore dhe ke probleme, ke vështirësi, ke derë të brenga halën, nëse mund të themi, dhe duhet që të paraqitesh në ekranin televiziv, të jesh e buzëqeshur, ai treku pak këtë pjesë, do të thashë të vështirë, se jo çdo herë mund dalësh ashtu siç ti don. Po ashtu është me të vërtetë. Ju e dini më së miri, për shkak se edhe vete punoni. Thash në qysh kur u takuam se pjesa e mëngjesit mua më pëlqen më së shumti, për shkak edhe më mungon shumë, sepse aty mund të shtrihesh në horizonte të ndryshme dhe mund të kapish tema të ndryshme, por lajmet janë një përgjegjësi mjaft e madhe. Njerëzit e shohin sikur prezantim i lajmeve, paraqitja jote në ekran, i lexon ato dhe mbaron gjithçka. Mirë, po ajo është një proces i punës. Dhe prej momentit kur do të fillosh me punë, ndaj paraqitja në ekran është vetëm vija, kufiri, ku mban përgjegjësi për veten, për paraqitjen fizike, për gjendjen tënde emocionale, si dhe përgjegjësi ndaj kolegëve dhe punës së tyre, të cilën e kanë bërë gjatë gjithë ditës, ta prezantosh në mënyrën më të mirë. Do duhet vazhdimisht të hysh në gjendjen e lajmeve, në ato situata. Në një farë mënyre duhet jemi aktor të situatave, pavarësisht se çfarë brenge, çfarë halli, çfarë problemi, apo çfarë të mire, mund të kesh pas, mrenda ditës, gjitha emocionet mbesin jashtë derës kur futemi në studio. Shpesh më ndodh kur më thonë, a pse je aq serioze? Dhe në lajme nuk mund të jesh ndryshe, se vetë natyra e lajmeve paraqet një seriozitet, ke një paraqitje ndryshe dhe përgjegjësia është ajo e cila të bën një personalitet tjetër. Përgjegjësia të transformon në një person ndryshe nga ajo që je jashtë derës së studios dhe mbrenda e ke një përgjegjësi thash ndaj vetes si dhe ndaj kolegëve të cilët tërë ditën kanë punuar në edicionin informativ. Sigurisht, në rregull, Nora, na e kemi kohën e limituar. Unë falenderoj që ishe pjesë e emisionit tonë. Shpresoj që të takohemi edhe herave të ardhme. Ndërkohë, për gjithë ata që dëshirojnë që të jenë human, dëshirojnë që të ndihmojnë, le të ndihmojnë Leonora Kaliçit dhe kjo padyshim që do gëzoj fytyrat e shumë qytetarëve, shumë njerëzve të cilët kanë nevojë. Ju faleminderit shumë. Ju faleminderit, ishte kënaqësia ime. I thashtu ishte edhe knati dhe nderi unë të kishim ju besot në studio. Faleminderit. Kërkojmë një shkëputje të vogël nga regjia për të rikthyer në pas për të vjuar edhe më të emisionin tonë.